Nisma Thurje ka dorëzuar në kuvend draftin e saj për reformën zgjedhore, ku përfshihet aplikimi i teknologjisë, vota e emigrantëve dhe më e rëndësishmja ndryshimi i sistemit zgjedhor në proporcional kombëtar me listat hapura. Sot deputetët e Republikës, çdo deputet që është në këtë parlament, ka shansin historik të tregojë nëse është me qytetarët apo me kryetarët. Zgjedhja është e tyre, por ndryshimi po vjen. Por e vetmja mbështetje që Nisma Thurje ka marrë deri më tani është ajo e dy deputetëve, Rudina Ajdari e Ralph Gjoni, të cilët kanë marrë pjesë në disa takime të kësaj lëvizje, që synon të shndërrohet në një parti politike. Falenderoj Nismën Thurje, falenderoj çdo qytetar që ju është bashkuar kësaj nisme për të ndryshuar sistemin aktual që ka bërë bajraktar 3 veta, 4 veta që kanë zaptuar Shqipërinë dhe nuk e lënë të ecë përpara. Çfarë duam ne? Ne duam thjesht që të jemi në gjendje të kërkojmë vullnetin e gjithë secilit. Deputeti Ajdari ka përshkruar iniciativën e shoqërisë civile për ndryshime ligjore si një risi në politikën shqiptare. Por në fakt, në 30 vite, shoqëria civile ka depozituar shpesh nisma ligjore, edhe për reformën elektorale. Por ajo që bën diferencën është vota e partive të mëdha. E deri më tani nuk duket se Partia Socialiste do t'jap votat për ndryshimin e sistemit, duke e bërë të dështuar këtë nismë që në krye të herës.